Ofrojmë diçka edhe Flori, një kafe. Kush që ban kafe, hajde. Kush bën kafe? Po. Jo, të gjitha dimë me bakun, tani kam filmat të edhe. Po, e kanë mëndin dhe PlayStation-i? Po, po, po. A do me ullë? Ullën ku të duash ti, për mua s'është problem. Për mua s'është problem. Po, tavolina nuk ka vënd për... Kena shtresat jep në poshtë. A, keni shtesat aty? Po, po. Kena shtes. Do me dhe ke dy shtesa? Po, e kam dy shtesa dhe një tavolin tjetër që hapet poshtë. Nuk ka nevoj njeri u për pak vetëmi? Po. Kur flej, njëna... njëna vetë. Vetëm kur flinë, ja? Shiko, Subjoni, operatori im, po? Bëri binjak. Po. Edhe të gjithë po thore, o, binjak, direkt, 2 fëmijë në të njëtën kohë. Po kur... po diskutonim dhe i thashë, dhe shkojmë të Francesca, që ka 12 fëmijë, o gjithan, bo sa shumë. Shumë fëmijë. E, po. Dëgjon shpesh këtë reagimin? E, po, gjithmonë. Po, i s'plotësojnë do të dëshirët e gjitha? Cila janë dëshira? Cila janë dëshirat? Ani me përgjithë ti, ba, ju një okay. të Cilat janë dëshirat? Po, dëshirat janë nga më të ndryshme. Për shumë... Gjama materiale. Të gjitha studiojnë. Edhe kush, ka, kush këtë dëshiron me shku në universitet të shkonë. Sigurisht, asnjë nuk ka një... Nuk të rgoj emrin e celulari ndoshta modeli fundit. A ka raste për shkakun që të thon, o ma e dua celularin e fundit po, se shko, e ka. Po, shko punon e blen, shumë e mirë. Vërtet ë? Po, shko punon, shëngjin në shtëpi. Kush ta kërkon më shumë? Asnjë. Tani do ma thuash. Asnjë. Njëri nga fëmijët. Sinqerisht asnjë. Asnjë? Jo, sepse jam mësuar, jam rritur në këtë formë. Edhe nuk e që tani i duket për shtypje. Pra të larguar pak nga jeta materiale, thua. Sigurisht, ata shkojnë Tirana me 2500 lekë të reja për javën. Me ato kuti që i bajun me salsën. Kush shkon? Elia, Suzana që nuk është akoma, pa? Stefano, se cili ka një sasi edhe... Sa i jep se cili? 2500 lekë të reja, 25 euro. 25.000 lekë, 25 euro se cili. Pa? Aha. E du me ba një javë. Dhe duhet për një javë jetojnë Tiranë. Po. Po Ilija jetojnë në Tiranë? Po. Jetë, ama dhali me... Shifre, nuk është? Tani, unë një thoi, normalisht, nuk është se blejtë gjojnë gjo për në hargë këshu, gjo marë. Ma shumë marë makarona, salsë dhe këshu. Ose salatë, këshu. Salsë të jep Francesca me vete? Po, ose dhe Okej. Po, ka raste për shumë që të kam baruar në njerë 25 euro shi gjëtë javës? Jo, unë nuk kam ndonë, po edhe nëse kishëm ndonë, kishëm baru, zakonisht unë shkosha ose të shok, ose disa familje, misionar që janë tira, me kërku në në shindin. Me kërku borqë, hajde me jep lek për me këthu leshë. Vërtet, ka patur raste që ke... Jo, ka... jo. Mirë Dani, se mund të të ndodhë, të ndodhë për herë. Mund të ndodhë. Më duke se Teresa që nga qikë më elastuar. Jo, jo. Ja shumë mirë, edhe Gjana, veshja, ta kaloj njëri tjetëri. Jo, veshja, ah, është, me, oh. Pra me veshjën e ke zgjidhur kështu? A ka ndonjë rrobë për shkakun që ja ke marrë fëmijës së parë dhe ka sot edhe zef? Ndoshte ka një diçka, një bluzë e bukur, diçka që i ka marrë për një dasën. Po e gjete, kam shumë dëshirë të ma tregosh. Pra bluzën... Ate gjile, gjile që është atje në kutije 2 dhe 3, ka një gjile atje. Kjo është bluza që e kanë veshur... Ndoshte ka veshur Gjozue, Për dazma një vlajnë tem, edhe akoma ka dhe Josefi. Edhe ka akoma dhe Josefi. Ndërkohë që na vjen ne bluza, po, dhe sa të gjendet. Po. Do më tregosh në qikë guzhinën, jam kurios. A, po, ndoshta është një rumuje, në falin. Pas ka problem, tani. Ajde, guzhina. A dhe guzhina. Edhe këtu të avurinë me shtesë. Kafën e bëmburi. Po. Po nuk e si atë. Tregojnë vërteta. Tregojnë vërteta, kështë bërë kafe. Atër... Zakonisht unë kafe. Po. A, kafe në gatë e bëndit. Vetën kafe. O, kjo është bluza, jeleku. Kjo është jeleku që e kanë veshur dhe gjithë fëmijët. 7 fëmijët. 7 fëmijët. Ako më është të mirë. Kjo duhet këtë? Ja, 25 vjetë kjo bluza. Pa ka shumë, 20. Se ka pas të regjete. Po, kujtë do ja kalosh tani? Apo e vesh Josefi? Jo, është vesh Josefi, pas taj ndoshta një nipë, apo një bedi një shokë. Do ja kalosh edhe nipëve? Po, po, po. Faleminderit shumë, Elian. Okej. Okay. Dhe kjo është guzhina, kjo është vendi që ti gatuan? Unë gatuoj. Hani, apo vetëm gatuan? Jo, këtu hanë. Për të mirë. Për të mirë. Çfarë morë rakin ti sot? Erë rakin. Na pra mendova se ti morë kafen apo rakin? Erë rakin. Hajde të marr rakin. Kafe të Krishtit. Hajde. Si si edhe? Ne katolik, si? Teorelu Krishti. Okej.
ashtu. Mos më thuaj që është ai, ai është kazani më i madh që ke? Kjo është kazani më i madh, po. E po është më i madh? Po. Ua. E përdor për më ba. Ke gjë, s'ke gjë këtu, jo. Jo, tani e zë. Kjo kam përdor. Tu ke gatuar për gjithë familjen. Tu e kam ba një kec krejt. Ke bë gjithë kecin e ke bë këtu. Po. S'ke më të madhe se kjo. Jo. Ua. Një të tje dalin, nuk duhet, ne nuk nevojit e shana shumë të me da. Nuk nevojit e shumë të da? Vërtet? Unë në fakt është kazan, po ajo është të nxere. është të nxere, është i madhe. Ate e tani e përdor për me bad jaft. A, i bërë për me bad mozzarella. E bërë dhe mozzarella? Po, Stefano, a i djali që është të studiu, a i është, a ka mësuar nga një italian që jeton këtu misionar, nga tre mujë këna mësuar me bad mozzarella. A ti do më thuar se çfarë ke këtu? Do më thuash mikrovale që unë urrej. Që do ta përdorësh. Nga 2 vite që kemi. Vazhdon ende një levë të karikohet në kuzhinë. Po. Sa kafe? Kjo është tek për kafja ekspres. Kjo është për akullore. U bën akullore? Po. Kjo është për pizza, e kjo është sepse e blen një copë më dha që kushton më pak. Ti blej gjithë salami? Gjithë salami e pastaj e tek prek vetëm. Wow. Ashtu që nga edhe për sa shpenzon, duhet me menaxhu në mënyrë ekonomike. Po, e shpenzon ma shumë një që është vetëm, që një ndoshta, për disa gjana. Sepse ne jena si një që shkon të shumicën. Ti je një që është vetëm është produkt i fundit e ka në jena shumicë. Ti zërë se je shumicë, eh? Po, po. Po, sa kile domate në javë shpenzon? Nuk e tani që është vera shumë. Sa? Dhe 6 kilo, 7 kilo. Çdo ditë është. Çdo ditë. 7 kilo domate. Është gati një ndër gjona që nuk mungon as drek as dark. 4 kilo mish derri. 2 kilo salçiçe, unë shtri tavolina për 30 veta. Me 4 kilo mish derri e 2 kilo salçiçe. Edhe 2 kilo salçiçe. Me zgarra që kena bau jashtë. Dhe me 7 kilo domate oh. Ti shtro për gjithë javën. Pastaj patate, gjithë apo bu mund jo për sa kilo patate për shumë bëndi. Jo, shumë. Sa mund të blej? Nuk e di tani për kile, unë e baj me qese. Në banë me qese. Cila ka qese sasia më e madhe që ke blej? Jo, disa re unë shkoj të atje i berë një krejt arkën. E merë gjithë arkën? I tregu për shumë kur ka mandarina. A merë të krejt arkën, sa me ullë, me ullë shmimi me krejt arkën. A, e merë dhe me ullë jetë shmimi me këtë rast të blej gjithë arkën. E de arka e vazhdojnë për tre ditë. Interesante që do kështë. Kushinat ka treguar si ti jesh më ekonomiqare. Enët nuk i la vetë. Jo, atëherë, ene e kam rralë fëmijet. Kjo la vastuvilje, po? Është turni. Kam 2-3 fëmijë që kanë turni, një bandreka, një bandarka. A, ku ke dhënë edhe turnë atëre, po, janë me agendë gjithë se cilë. Pastaj një shtron tavolina, një mbushë shishë më rrë. Kushe kishte sot për të shtruar tavolinën? Atëherë, shtru tavolina për dreka gjithmonë e ka Tereza Benedetta. A, Tereza e shtronë gjithmonë? Po, për drekë. Po. Për darkë, Madalena. Madalena. Me të reqë pjata Mirjam. Mirjam, i kishte sot turnje? Jo, turnje ka në djembe. Kushe ka turnje? Sot Giovanni Paolo, me duke që. Giovanni Paolo? Po. Giovanni Paolo ishte? Eshtë ta i me flok të gjatë, ata që janë të PlayStation. Okej, okay. Giovanni? Ata një a jimë. Jo, ta kuptoj. Giovanni, ti sot i kishe ditën e pjatave? Kushe kishte ditën e pjatave sot mas dreke, për t'i vendosë leva stovilje? Aji. Ai, ki, e po, ata dy e kanë rallë, një kanë rallë. Një herë ban një, një herë përzisht, një herë pas keni bash dhe ndërkohë rallën e pastrimit pjatave kanë bash. Po, ishte edhe një tabela, nuk e di ku është. Ku është tabela? Keni tabelë me punë? Ka tabela akoma. Është aty një tabela por. Korrekt. Për të mos humbur asnjë prej intervistave në Real People, bëni subscribe në kanalin e Euronews Albania.